Nga një hapësirë që paraqiste një katastrofë ekologjike, me gërma dhe mbeturinë shtëmbledhura nga i gjithë pologu, erë rënd që kundërmonte dhe zjarët të shpeshta që ndizeshin e që ndotnin tër hapësirën për rreth deponisë, ujra të zeza që ndotnin tokat e banorve të vendbanimeve për rreth, ishte situata që deri para do kohësh mbretronte në deponin rajonale Rusino, por pas themelimit të ndërmarjes rajonale Rusino, çdo gjë tashmë ka ndryshuar. Sot pamjet flasin për një menaxhim të jashtëzakonshëm, i cili vendosi rregull në këtë hapësirë. Për të parë nga afër situatën atje në prag të përfundimit të fazës së parë dhe fillimit të fazës së dytë të projektit në deponin Rusino sot vajtën, Ministri i Ambientit Jetësor dhe Planifikimit Hapësinor, ambasadori e Zvicrës në vendin tonë dhe kryetarët e komunave të Pologut, të cilët u pritën nga punëtorët dhe drejtori ndërmarrjes Rusino, të cilët janë më meritorët e vënjes së rregullit në deponi. Ministri Nureddin i tha se bashkëpunimi ndërmjet pushtetit qendror dhe komunave të Pologut duhet të vazhdojë dhe kjo me qëllim të arritjes së një synimi të përbashkët, një deponi me standarde ndërkombëtare. Është rëndësishme është bashkëpunimi ndërmjet komunave të rajonit Pologut dhe me përkrahjen e pushtetit qendror dhe vazhdojmë të rregullojmë të krijojmë një deponi me standarde ndërkombëtare. Siç e dini, kemi pasur një grant komponent, 1.9 milion franga zvicrane, që janë grant nga shteti zviceran. Tash jemi në fazën e dytë. Faza e dytë do të mestohet mbi 20 milion euro nëse kalon ligji nga Bergji për rregullimin e infrastrukturës të mbeturinave në shtetin tonë. Besojmë që antarë të kuvendit dhe komisioni në kuvend do të kaloje këtë ligjë së më shpejti që ne mund të vazhdojmë të i përkrahim komunat financiarisht për çështjen e mbeturinave. Ndërka që ambasadori e Zvicrës në vend e kënaqur me rezultatin e punëve të arritura tha se shpreson që parlamenti ta aprovoj huamarjen dhe kështu të vazhdojnë të marrin funde nga qeveria zvicerane. It's a pleasure for me to be here today because I heard a lot. Është kënaqësi të jem këtu sepse kam dëgjuar shumë për deponin Rusino dhe se në çfarë gjendje të keqe ka qenë. Dhe sot po shoh që me investimin e Zvicrës në disa muaj kemi bërë një diferencë shumë të madhe. Pra me punë intensive është bërë një dallim i madh për mjedisin, shëndetin publik dhe për të gjithë popullin e Pologut. Kjo fazë punimeve është ka fundi dhe do të përfundoj në fund të dhjetorit dhe së shpejti duhet që të filloj faza e dytë, nga ku varet se parlamenti a do ta aprovojë huamarrjen dhe kështu do të marrim funde nga qeveria zvicerane. Duke e thënë këtë, nuk po them vetëm për huamarrje, por se si mundemi ta mbështesim këtë iniciativë të regjionit të Pologut që autoritetet lokale të menaxhojnë me këtë hapësirë, nga ku popullata dhe komunat duhet t'i paguajnë këto obligime. E dim që është e vështirë, por gjithashtu e dim se kur nuk bëhet pagesa, menaxhimi kësaj hapësire mund të kthehet sërish në një katastrofë për mjedisin, shëndetin publik dhe për të gjithë popullin e Pologut. Kështu që duhet t'i bashkojmë forcat, t'i marrim përgjegjësitë sepse donatorët munden vetëm t'i mbështesin komunat dhe popullatën, por nuk mund ta bëjnë të gjithë punën vetë, ka deklaruar ambasadorja Veronik Hunman Marti. Ndërkaq kryetari i komunës së Gostivardit, Arben Taravari, shfrytëzoi rastin për t'u apeluar partive politike që ta përkrajnë ligjin për huazim nga Banka Europiane me qëllim që të mundësohet funksionimi i mirëfillt i kësaj deponie, apo fillimi i fazës së dytë që nuk kupton ndërtimin e deponisë së re. Kënaqësi e veçantë kur mbas 20-30 vjetëve për një vjet shifet diferencë e madhe në deponinë Rusino. I falimderojmë normalisht popullit zvicran të cilët na ndihmuan në këtë projekt, po gjithashtu edhe Ministrisë për Ambient Jetësor. Shpresoj që ky projekt mos përfundon këtu. Bëj apel tek të gjithë partitë politike që të votohet ligji për huazim për rajonin e Pologut prej Bankës Evropiane për Zhvillim. Shpresoj që kjo të realizohet dhe deri në fund të mandatit, s'paku të shohim se një deponi rajonale në Republikën e Maqedonisë funksionon ashtu si duhet. Kryetari i komunës së Tetovës Bilal Kasami tha se pamjet nga terreni flasin për shumë punë të realizuara dhe motiv shtesë për të bërë më shumë drejt plotësimit të standardeve të nevojshme, por edhe për të shlyer obligimet financiare që komunat kanë ndaj ndërmarrjes. Sot e shohim rezultatin në teren për shumë punë që është bërë deri në këtë fazë që kjo deponi të jetë deri diku e pranueshme dhe që të na jap një motiv shtesë në periudhën që vjen që të bëhet edhe më shumë dhe përfundimisht kjo deponi të plotësojë gjitha standardet e kërkuara. Sigurisht që për ne ishte
them edukative kjo vizit këtu si kryetar të komunave, të rajonit të Pologut, që ne si kryetar komunave bashkë me drejtorët e ndërmarrjeve komunale dhe koncesionerët ti plotësojmë apo ti shlyejmë obligimet të cilat i kemi ndaj deponisë Rusino. Se çka është bërë deri më tani dhe planet më të afërta për deponin, foli drejtori i ndërmarrjes Rusino Besim Dogani. Ai apeloi që komunat të shlyejnë borxhet që i kanë ndaj ndërmarrjes se që arrin deri më 7 milion denar, ndërsa komunat e Tovës dhe Gostivarit rezultojnë të jenë më të parregullta në aspekt të shpagimit të borxheve. Ishte koha e fundit që të mlidhemi së bashku, të shohim përparimin tonë që i kemi bërë këtu dhe të shfrytëzojmë rastin që gjithë së bashku të falimderojmë ato që haruam të falimderojmë, 12 herojt e deponisë Rusino, 12 të punësuarit të deponisë të cilët në mënyrë të pa rezerv, bile madje edhe pas orarit të punës, janë angazhuar në deponinë Rusino që sot të kemi një rend të pranimit, të deponimit dhe të operimit me mbeturinat në deponinë Rusino. Borxhi i përgjithshëm afrohet të 7 milion denar, përfshi këtu edhe disa operatorë privat që kemi. Natyrisht, 40% e borxhit është e komunës së Gostivarit dhe Tetovës, me qenë se janë komuna më të mëdha dhe sjellin më tepër mbeturina. Komunat e vogla po ashtu kanë borxhe, por borxhet e tyre janë të pa llogarishme në krahasim me borxhin e komunave të mëdha. I tha se komunat janë njoftuar me shkrim për çështjen e borxheve të tej kaluara dhe në qoftë se refuzojnë të shlyejnë, do të thirret një mbledhje ku do të vendoset për sankcionimin e këtyre komunave me ndales për hudhje të mbeturinave.